Dita e 5. Vibrandis Rosenblatt 1504-1564. Nusja e reformimit nga Noel Piper. Në vitin 1540, Vibrandis Rosenblatt lindi në Zekingen të Gjermanisë. Gjatë 60 viteve në vijim, ajo u martua dhe mbeti vejush 4 herë, duke frymëzuar kështu një shkrimtar që ta pagëzonte atë si Reformacion Frau, nusja e reformimit. Ludwig Keller. Martesa e saj në vitin 1524 me Ludwig Kellerin nuk zgjati shumë. Në korrik 1526, 22 vjeçarja Vibrandis mbeti vejush, duke pasur prej kësaj martese edhe një vajzë të quajtur gjithashtu Vibrandis. Mes udhëheqësve të reformimit, martesa e klerikëve po shndërroi në një mënyrë të re për të shërbyer në komunitetin e Jezu Krishtit. Johan Ekolampadi kishte argumentuar publikisht në mbrojtje të së drejtës së pastorëve për t'u martuar, edhe pse ai vetë që ende beqar. Shoku i Ekolampadit, Wolfgang Capito, i shkroi: "Nëse të njohin me një person të përshtatshëm, mendoj që nuk duhet të refuzosh. Të pasurit e një bashkëshorteje, që shfaq të njëjtin zell si edhe ti, vetëm i jep më shumë lavdi i Zotit." Johan Ekolampadi. Dikush duhet t'i ketë folur atij për Vibrandisin. Më 15 mars 1528, ajo dhe Ekolampadi u martuan duke shkaktuar habi në disa njerëz për shkak të dallimit në moshë. Ai 45 vjeç dhe ajo 24 vjeçe, dhe një gëzim të pamas te shumica e miqve të tyre. Ai shkroi në një letër: "Zoti më ka falur një motër dhe një bashkëshorte, një vejush që ka disa vite përvojë në mbartjen e kryqit. Do të dëshiroja që të ishte më e madhe në moshë, por nuk shoh që ajo të jetë gërnjare, si të rinjtë e sotëm. I lutem Zotit që të na jap një martesë të gjatë dhe të lumtur." Në këtë pikë të historisë së kishës, pastorët kishin shekuj që nuk martoheshin. Vibrandisi dhe gratë e tjera të reformatorëve të shekullit të 16 zunë shoqëri me njëra tjetrën përmes shkëmbimit të letrave, duke e përcaktuar dhe duke i dhënë formë rolit të tyre, teksa i jetuan atë në praktik. Shumë shpejt, familjes së tyre ju shtuan 3 fëmijë: Eusebi, Alithia dhe Irena, para se Ekolampadi të vdiste në nëntor të vitit 1531 për shkak të helmimit të gjakut prej një lungë e qelbi. Po atë nëntor vdes gruaja e Capitos, Agnesi. Wolfgang Capito. Me njëherë pas kësaj, Martin Buceri e shfaqi sërish dhuntin për mblesëri. "Zgjedhja ime për Capiton është vejusha e Ekolampadit. Më ka shkruar dhe më ka treguar që është prekur shumë kur ka parë vejushën e Ekolampadit dhe fëmijët e saj jetim." Vibrandisi dhe Capito u martuan më 11 gusht 1532. Capito ishte pastori kishës së re të Shën Pjetrit në Strasburg. Në familjen e tyre përfshihej nëna e Vibrandisit dhe 4 fëmijët nga martesat e saj të mëparshme. Lindën edhe 5 fëmijë të tjerë: Anjeza, Dorotea, Irena, pas vdekjes së Irena Ekolampadit, John Simoni dhe Wolfgangu. Përderisa ajo e plotësonte në pikat e tij të dobta, i mbante shtëpinë dhe financat familjare në rregull, arritjet e saj e kanë vendin mes kronikave të pashkruara të heroizmit. Mirëpo, murtaja e vitit 1540 i rëmbeu asaj fëmijët Euseb, Dorotea, Wolfgang dhe vet Capiton. Martin Bucer. Lajmi i vdekjes së Capitos i erdhi Bucerit kur Elizabeta Bucer po jepte shpirt. Elizabeta ju përgjërua bashkëshortit të saj dhe Vibrandisit që të martoheshin pas vdekjes së saj, dhe kështu bën në prill të 1542. Buceri shkroi: "Nuk dëshiroj asgjë tjetër më tepër për bashkëshorten time të re, përveç faktit që është kaq e vëmendshme dhe e kujdesshme. Ajo nuk është aq e shpejt për të bërë kritika, sa ishte gruaja ime e parë. Vetëm shpresoj që mund të jem aq i mirë me gruan time të re, sa është edhe ajo ndaj meje. Por, sa më dhem shpirti për gruan që humba." Mund ta imagjinojmë lehtë edhe vajtimin e Vibrandisit për 3 bashkëshortët e saj. Ajo u përshtat për herë të 4 me një bashkëshort të ri dhe të 2 ata
mësuan si ta donin dhe mbështesnin njëri tjetrin në përputhje me nevojat, shërbesat dhe preferencat e tyre të veçanta. Në vitin 1548 u miratuan ligjet e reja, të cilat vendosnin kushte të tilla mbi kishat protestante, me të cilat Buceri nuk binte dakord. Ai shkoi në mërgim në Angli dhe dha mësim në Cambridge, ndërsa jepte kontributin e tij për përkthimin e Biblës dhe në zhvillimin e liturgjisë. Një vit më vonë, pasi kaloi një dimër të ftohtë të gjatë dhe shumë lëngata trupore, i dërgoi fjalë Vibrandisit që të vinte tek ai. Ajo erdhi dhe pastaj solli edhe familjen. Gjatë muajve të fundit të Bucerit, Vibrandisi u kujdes për të pareshtur, duke bërë gjithashtu gjithë sa nevojitej për pjesën tjetër të familjes, e cila përbëhej nga fëmijët dhe nëna e saj. Pas vdekjes së bashkëshortit, në shkurt 1551, Vibrandisi shkroi shumë letra të sakta për të sqaruar gjendjen e tyre financiare dhe për ta kthyer familjen në Strasburg. Disa letra ishin në gjermanisht dhe disa të tjera në latinisht, dhe përmes tyre zbulojmë aftësinë e saj në të shkruar dhe zotërimin e shkëlqyer të gjuhëve të huaja. Gruaja Vibrandis. Me qëllim që të mos tundohemi për ta parë Vibrandisin si një grua të nënshtruar, e cila ishte viktime rrethanave dhe vendimeve të burrave autoritar, pa të dëgjojmë pak se me ç'zë të fuqishëm i flet djalit të saj, John Simon Capitos, i cili aso kohë ndiqte universitetin. U bë kohë që nuk ka marrë fjalë prej teje, por e di shumë mirë që edhe po të ndodhte kjo, lajmet nuk do të ishin shumë përdëlyese. Jetofsha deri atë ditë që të dëgjoj lajme të mira prej teje. Atëherë do të vdes tër gëzim. Po të ndiqje shembullin e babait tënd, atëherë gjyshja, motrat dhe krushqia do të jepnin jetën e tyre për ty, biri im. Kthehu po qese ke ndërmend të sillesh siç duhet. Nëse nuk ke ndërmend ta bësh këtë, atëherë bëj si të duash. Të uroj një vit të mbar, nëna jote besnike. Në vitin 1564, Bazeli humbi 7.000 banor nga Murtaja dhe mes tyre ishte edhe Vibrandis Rosenblatt. Ajo u varros pranë Kolampadit. Sot, në vendlindjen e saj, Bad Säckingen, gjendet një rrugë e shkurtër me emrin Vibrandis Rosenblatt Weg, e cila të çon në brigjet e Rinit. Për krah rrugës ngrihet Evangelische Kirchengemeinde, një kishë protestante.